Një pas në i rast gjatë këtyre ditëve të pandemisë, kur jeni mbledhë shoqënia, jeni mbyllë krejt me në i lokal, kështu jo për klienteli hapën, po vesh për grupin e juj, për shoqënin e juj, edhe ku keni këndu, për shamull, dej, ndoshta dej më nxes, ose dej në gjysë natës, kështu. Në dzeze në sërë në më pres, rosti maj pres ka qenën para dy javë dite, jemi mbledhë disa kolegë, okay. Po deri në orat 12, se këtu jenë in hap lokalet, disa lokale normale, okay. Kapitelite këtu, po vetëm deri në orat 12, mas orës 12, gjithë të sanë mbyllet edhe në Zvicër, për momentin. Okay, po. E kështu që fundjava kalume ka qenë di fundjava me familje, kemi dalë piknik në bjesh. Ah, perfekt. Ta të lakë, mas 2-3 mujve. Po. Kjo ka qenë me tera për momentin, alo nuk e në liru, gjithë të sanë, dhe më honë për gauna jonë, për ka profesioni muzikës, diskotekat jënë të bjullur ala,